Policia e Korçës ka goditur një skem të kontrabandës së veshjeve nga Greqia. Tre doganjerë dhe një efektiv policie përfundua në pranga krahas tre personave që organizonin kontrabandën. Dy të tjerë u shpallën në kërkim në kuadër të operacionit të koduar Mjegulla, të finalizuar nga policia e Korçës në bashkëpunim me shërbimin për çështje të brendshme dhe ankesa. Policia tha se në momentin e ndërhyrjes në Bilisht u sekuestrua 22 ngarkesa me veshje kontraband, ndërsa zbardhi edhe skemën që përdori për të shmangur detyrimet doganore. Policia dhe SHÇB-a arrestuar në flagrancë 7 persona, nga të cilët 3 doganier, një punonjës policie, 3 shtetas, si dhe 2 të tjerë u shpallën në kërkim. 5 shtetasit e sillnin sasinë e veshjeve deri në pikën e kalimit kufitar të kapshticës me një kamion, të cilin e parkonin në doganën greke. Dhe më pas, brenda ditës, kalonin 3-4 herë drejt tokës shqiptare, mallrat me mjetet e tjera më të vogla transportuese. Mallrat janë futur kontraband në përmjet degës doganore kapshticës, pasi nuk kanë kryer praktika doganore. Materialet në ngarkim të arrestuarve i kaluan Prokurorisë së Korçës për veprat penale, shpërdorim detyre kryer në bashkëpunim dhe kontraband me mallra të tjera kryer në bashkëpunim, ndërkohë që vjen hetimi për të zbuluar persona të tjerë të përfshirë në veprimtarinë e paligjshme.